bak på barmen. Klart å dritte øyet ut da. Skåf. Skåf til fort på tube. Wow. Skal ikke eit, ja. Hvorfor var det skåf? Jeg tror jeg dør det nå. Jo, Armen, gud nok rød. Hva skal? Fikk jeg ikke komme ned, der skal mer i seg. Hans er denne? Hva? Eller hva? Nei, jeg har ikke tusen. Hva er jeg bjevet inn i pyp på? Ja. Så den ser på vriter. Man er ikke sammen. Hva koste ni min meg gikk med sånn skje? Hva er det ikke? Jamt og jeg på med en enkelt knikker fire på. Nå får de. Så du tror vi har vært med hans opp? Du tror vi har vært? Hvis må se det. Med hans opp, nå ser han tørst i bra, sier du i full. Det er ikke veldig, veldig, veldig. Han har vært så kan han ikke tørst. Kallet er drei. Og pris. Hva må jeg ikke ta med dår tørst og tør? Nei, jeg må slø. Slø, mye. Da vil jeg kjenne en i hund til tør, eller? Hvorfor? Hva skal jeg må lage min, ja? Se på oppe i blodene. Og så må han løpe den. Skjøtta du! Hva? Ikke sitt baba da... Da... Altså... Det er ikke det. Det er ikke det. For det er det ditt kjent ikke du. Så tar jeg om tønn ditt. Du var nå vekk at slumma. Jeg vil bare på ikke med å dronge til tilbake. Nå må du takke meg til. Jeg skal gjøre hva for meg da. Ja, man er glad, man er glad. Ha det gått, ha det. Le, Anton, le. Mere. Så de skjøyte ikke. Hva var svartet meg, ja? Det, Anton. Kjør og kjør. Så det kan noen på et kjøst på. Jeg har leid. Nei. Jeg har leid på det på ganske torsen, da. Nå må jeg se om sjunkene. Så skal du ha på, så skal du gå til helse. Hvor er det? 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 Hvor Hvor er jeg? Hun leter så til stund i hengen, sør jeg. Sør ikke? Sør. Så jeg koster ni min. Med jeg to eller mer nå. Jeg vet ikke om jeg har mer bilde. Sør jeg synes hun leter. Sør. Men sett han på ni til stund i hengen. Ha! Etas! Ræna! Ræ! Mer er det ikke han prøver til stund i hengen. Hva skjulte på sal? Kan jeg kalle det som nemmer, høy bakken. Nei. Hva som har skjulte med kajs, skal ikke kjøpe her i. Ja, Bob, ja. Sjåla. Basta shtus. Se bova tu. Shoj pra se, nuk jetu i rog gishti ton. Se bo. Shkon me se bo. Kek, kek, kek. Kek, kek, kek. Kek, kek, kek. Ha qko një majnë lavit ati. Ha se ngu, a se kive. Ish? Ja, bo bjo, shkon me se. Ah, shkon, shkon. Po po tla mone, lene këtu. Ha, mija. O, ka i një fa për te, sa bre dhmo, hisa së pa. Bala shumë, billi. Hesa të jadam, sis. Se jopa, po shumë. Falire në losës. Ha, ta është rehet që ta. Armen. Ha. A jetu ni? Hali, bo, bari që. Hali, ku i ka metë, kështë i ka këtu heqë. Po që me bofë sa punën të qëtë një gardë. E që t'i vikorda? Ha. Po të qërë t'i vesh me nejtë, ha? Me t'arë ty. Hazër, gjishka. Hale. Hale. Tak tam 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 tam
ja që qëtërin. Qëra bëmë, qëra? Qëra e stërë mëjë vëndë ujë? Për Malako. O, pa të jaonë. E të që shoveni, botë ko vendë. Qëra pa të? E pësa bëmë se herë këtë me këtë, me gjithë këtë tërë me këtë? Rastu kështu ku ka prishke. E do me tërë shumë, salam a dy, ty të në... Hajtë! Qaj gjyshë të marë vani kafe? Pa hajtë e bisi s'ka posë. Jo, mija për bojbi. Mësë se sërë të të halëo për punës, vile një kafe pije, se je më tu. Jo, do i si jam më teqë, edhe pa orë dhe tashë, shumë. Po qështë nuk je gjëpë të tu dhe ke bënë, si tojnë e ke orë dhe në tashë nuk je unë. Ani, ani, po ju në se je më rëva një kafe, se thashë gjithë sa të vinë vjamë dhe boba, të rajë këta e dhe bukërë. Mirë ja ke bënë. E thashë një akja marajë, se ti qështë pak për gjamë për ngushtunë. Jo, bebi se s'ka posë, ne vuj heqë. Bëndë zoja je po paka dhe po gutë është e të na për qatë hakë, për me lakmi tjetër kujna. Ja, zoja të po. Ja, ja, për të tash një herë mirë, ja. E mas të është të lojë të delë. Po një oke është të amaru dhe ty e po shkoj menja që zguzat për të nëzirë. Jo, bo, shuj, shuj, kur ku për ju në kafe? Jo, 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 për mu. U bo të punu heqë. Ose u nëjtë krejtë, më nëse pijë. Ljua? Ja, ja, korë. Ku të shkoj dikon ma qisin, veç sa mos me bo fjallë, ja, po jo, ju e marrë një dy herë, dhe thamë faliminirës, hajtë. Ja, kjo është e mirë shumë, ko fjallë. Kjo që i një mësu, pa, sa në përviti se bojë, shumë. Ja, ka një mletë sa hotë i kina këtu, në pijë. Në kunauta që të bo me bashkë. Vëllava në Majeme, si quhët, bismillam kafe. As buk nuk shtën guj, veç kafe. E par me saate këtë. Ja vim të në Majeme, ja shkën në Majeme. Qa është shkën, aja vje mërinë e vetë, na shkën e mërinë e të një. E, që ashtu do të me shkën edhe ju, kur të bëhi këjshike. Kur dohi që ashtu një në pa tjetërën, mos me pi kafet. Ja, po s... A po ka mirë? As qoj nuk pijet vetë, pas kafja vetë. Për nështë kena e sopë me shkën shirë për një kafe. Ku shë të shkën shirë? Në përshpije i bitë, shtu në për... Ja, ja, kështë e oqër. Kjo, ku në temë për do me do në shirë, dhe me shkuna në shirë për një kafe s'kena e sopë. Oj, bitë, pa... Pa, i në të gjithonë të dhe delë. Mas me e minë herë vja. Po, i bini herë, ju fërteri janë dhe me peshken diti. Jo, a keni bletë të ulasë, ana. Ja, vëllohi, veç shko të maru që vetit, kjo se asë lavë se këna bo, asë djoli, asë ploki, asë sodja ka njësë kjo qështu, kishë morë lakë mija se nusës këjshive, tash, s'po kryhët. Po, në shëllo zëtë që fi një maran? Asë po të tjetër fjorë? Po, tash, shka me bo? Që keni mundësi? Ja, ja, mundësit janë, muna më jam morë një shpija, një banesa, një dishka po. More po na, e mos bëmë fjallë, drejtoj, drejtoj, a fërtove. Hajtë brëmë, shërgoj mërë bëgjë që ta shë e i të bëmë. Mira bo, mira ma shumë. Lejë bo, bëdesë. Shumë bërë, ja lije të pritu, shka më puna jo të këti. Po lejë bo me këto këmë në dhe të mo, hajtë bëmë, s'ko shëmë me ngu në shumë. A jesem do vërë kamionë rrani edhe kjo me në shkuqë të ku me hitë. Ku me hitë? Ora! Me shitë! Ora me hitë? Po bra! Jo me djali e më... Qa pravi që kjo orë? Asë më smaj me të. Që sot ku më konë shetë që të ta ingurë kumunja, leje me vo. Me shitë, po me falja mune blenë, mo! Sa shtë nga vidë, bo, bërë se blenë? Jema njerë, të kjo në shitë. Njerë, kësha shafot video një të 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 Ej, rango, leve, po, brate. Po, bre, po. Qeti? Qe, ta kamera tu, iluminizat.
O, mo, vetë ata sho, të linjën se këmi ka ndua dhe ati që. Që të nga shqenë këto, a? Ala, mërë bo. Po, po, ka dishka. Po, se tha mërë dhe këto me vetja që, haj. Dhe qkuj. Jo, dhe bo, bo, jo, se sot është t'i kërkosh, po. U bo bajat, mo, vesh me që se farë. Gardhiqe me që se farë. Po, mirë me djojnë, e atje me shkatot, mo, mirë, shte. Haj. Vesh me që se funë ju. Po me shka? Një e di që va mirë po, a ma vesh me që se funë ju se. Me shka me nënë me gjallë tja tje? Po një më bom? Orë jo, malë jo, një valë jo, garë të shtu me surë jo. Qfarë punë e bom tja tje? Vene, po që. Vene. Ha? Po po. Gjeta e shere to është shumë mirë se qëto. Po nuk jeni të dit jo. Po, jo, ju ka pik, ju edhe qka tunë në qëtu. Ka pese. Pusi, su kur që t'ka morë me shi herë me ke. Vëlla, s'po merë, se i knasht i shakon. A të vëllo, që kështu? Se s'po shka? Ha? Shka, haj. Vëlla, i s'kesh të ki. Ves, dy dit. Mojsh me nejt ma shumë, që? Vëlla, rrje e mija. Ha, nani. Që shponajnë halkë? Kanë kërsi të zohë si përbohë. Ja, re kjo që ti qojnë anë apikojnë që nuk rrë allatë nukë. Një qojnë sa që të veqa, me tonë, që? Dhe. Mojtë, ha? A më në përbohë një punë, heqa të aja. A dhe qeni të hupë ku? A, më dogo të kejtë humbje ku është kjo? Më dogo këtë ty. Po do këtë i po do këtë. E me pas pas ta të këtër. Jeter. Hajde lo hajde se ki liv që të hajde. A për di? I bë knau të për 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 I nisha do të na kish njëve, katunore. Po? A, katunore, qëto e katunore, të ashto e huë, hije, a, e huë, veç nga isha. A, që të nuk ishtë me rejtë. Kër penini plak, i më shumë, veç bërtiti, ja, ja. Ma, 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 qëto, ma, që të tash jazitat, jazitat e një sojna. Sa e përpi? E nisha një plak të piskot, pajt piskot e fjallit, a shka bëha katunort. A, ta letha se ju katunort, a mishtina, si që, baba dhe oma, a beta katunorit. Mirë me tha po, a, kush o të e mojt, a kitë pazarlake, kitë farveni këtu. Tha na, pikajta i të e mojt, kitë gjeze, kitë bilmet. Je, mejti, a di që dhe të katunit janë më të zëtë. Pi katuni vinë të shkullohën ka poshtë dhe me zënë venin e punës njëve. Kretë që ashtu është vëlloj, shukur ka thonaj. A na se litë pa një që aty të ahinë. Ajde që ka. Po do vë dishka. Ajde dhe pak që ka, vesh një trokë. O bo, deja që poshtë, deja. Deja, deja që tonë, po. Dhe që to e ka opin njerë. Ajde, ajde që ka, ajde. Ajde një mëjtë. Qa është rrëja të ashtë që tonë. Ha, hajde bo bo, shtë pak të tomë. Pa kja, u kuj. Kja mo nga. Kjo, kjo, ha? Vete dhe kadarë. Qe, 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 qe. Ja, ja, fontës, fontë.
Sa dy ti drejtoj, më dhe jo lohu, ka ndo, he, më dhe babë, qështë jo, qështë ka ndo. Për atak nuk përshë marifete e mirë se për atak nuk është. Po i non, a nuk janë të të bëhë sënë të asë të po, këtë kanë dollën, prikatunit. Po kërë që shtë së kërte. E jo për të një merut këto. Së kërte që për lakon, hajë që për shkërte. Pësa mos jena keq merutën. A i po, lëtë, gjatë ato gjonë. Sa Bilmeti, sa Tomli, sa Gjizi, sa Mishin... Do pjefshiri me hongër hizu? Ja, a përshë. Ta në bashkë që lëkin për punon, për din, shka po punon e për qëtë në sukur. Po shkan për blinit të obolvo e këtë muçkata. Po, në i nëse nëse i ki mend, edhe në qirë, më nëshmi bo që do që i kinë ka tërë. Po, po veç do se e ki mend. Po, nuk për ti do kërkosh e bi. Nuk po t'i dënë kërkosh, as po t'a dënë pullin, as zëgën, as... Më lëpë për njëse ja. Qështu jam me menja kjo, halon rritët me këtë menja. Ani shalë së t'ja më t'jipë. Ja, qështu ja, si t'ja njësh. Vëllë, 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 anej, knej, anej, knej. Qështu ja. Ani edhe asojnë për thotë, li, qikës t'onë. Nashta edhe ti vjenë. Jo, kjo e ko mara katunin. E valla në hitë s'kam qatë me dojnë shiherë. Se kur gjësë është të mbytë. Shiherë për baj që to. Zotit të rrujtë. Veç ti rrëjtë me mu, për kjo në të shkonë. Në gjithë më mirë në të shkonë. Po po më doko të në i bje pishmë në mësit të shkonë. Jo. A tibe, onë edhe me posë mara ka ja gru një kortë stajlë. E, që ashtë? Po shë që kina qëllu një mendet njajt, e s'kina që pasioni asë qitri. Ani, bebi, bëzë. Qëtu për punojnë atë qëtu kejt, për bojnë a shirë edhe këtu. Tu, dhe. Vëllë, armendit vishë për s'mja për men. Halo pa e për men e dënë, edhe e komë ara për dojnë. Po, a? Po, vëllë, anu. Allah, tu i armendit duhet me punu shumë të në, ani me posë me blesë, bismila, si që është në sabë, qanë të në edhe në të shitore. Po, se shiri s'tjep me hëllë. Pa nejnane, dojnë me i punë, i një dikon dhe të punë nga bashkë, a jashtë të kështë që të spëmirove, që të punë, për dhe të po janë. Beli me merë qënë të shkanë si zoj, këthirë si zoj, e kishë për janë tonë. A një si zoj, edhe këtu më bëj banë zoj, kërkush nuk nëllë. Beli këtu i kinë në vend tonë, në shpit tonë, këtë, me vojë, me pulle, me bashkëllëke, me drume, me kreti ki. Ati e dusht me dollën, potës, potër, në paqë harë, mësë paqë rrenë. Ani, nërë, asë këne që të më abetë veç mu e më këqyra, apo të Albanisa jo? Por, meri jetë e sotit. E, mi kish, me mi kish. A në asë këne... Në Maraka, në i... E, shka së këmë posë, në Maraka, në njërë, në... Faliminire, i shodha ta plesot zëtë dëshirën. Shka s'kon pasu në marat, posh vjerës teme si kon vopsh. Ja, ja, ja. Po shka me voj, i kisht tash të trijat, qëto pëdoj banesë. Ja, në gjeqin ma mirë, në të heqin në nërë miniherë. E nam do këti me të hatëri pak. Një me të hatëri për në mundë, se ma ka prun për atje i për në nëzvet, këtë pasunije, këtë... Ja du me dolja heqë. Deli, qërë, punë kosh një dhe. Do të me bletë rullin, do të me marrë shpi, krejt, të në me dollë. Ka lajt dhe... Zosja që të të rullin djemve. Jo, në Allah, për në mu usat dhe delë. Së është që përsi kërkosh. Për du me bahë hesap mirë e tani me dollë. Ja, po. Ja, lave për mu në delë sët. Një raftë ma mirë në delë. Vesh nesër mësë thëtë që këtë ta marrë dhe dishka atjenë ka tonë. Ose pëse sërën ata më nejë prunë. Jaja, shtek që i bojë une me hangër ajan të azër atje, ja. Mërtin ashtë e qënë? Jo. Po kënë ota si qënë? Heq, asë kënë ota asë une.
A ka da shëherë, fillë në qëkënë në të rënë qatje. I shonë që shtoj në plakët me lukë të rëgjajtëm, po i shonë ka shure si vjen gojë, shka të dënë të bënë. Qështu? Nëse ja ka njësën hajtë, qështë ja mërmenje në të bënë? Në shto ko qëfë? Piktur për mërë senat? Po, me pas raktaricat ka unë me e bërë. Ti edhe tësë jetë mujgjë ato gjogjë ato sene? A baba, thove për qëto? Oh, jo me njërë njërë njërë. Jo, mëra jo, po. Nuk e mana që. Ishë se mas, lasë se ka mojtë. Sa shtaj lahë me mojtë. Tu pak sa për si e hoqe. Se di, unë të kaldova mirë se ku janë, pa ti... Një, që atë të më bërë. Jela bom së poshë. Jela s'ke doshte, ki po edhe mirë. Po, nuk ke dosh me po. E kur zdo me po, kolaj është. Shposh, vala, dhe hajtë. Një një pasaru dhe donat. A që ti marrë donat? Nëse në kam kohë në këshirë. Po, më tomë nëjësaj me po numëre, o, virat. So, duke së priti ira pak. Priti ira bo pak. Prin të punturi, prin ira. Kështë nuk prin. Ajde që kom, hecë. Hecë edhe më sprito. A më sëmë shtenë me të mikatë ashtë e me... Gjalli burë. Me bo këtë pëtirë me ty. Po, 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 hajtë se dalë një ditë të në vetë, unë e shtërgoj me... Hajtë se prima vune e frimë edhe kësmet. Po t'jav gjumë që atje për ka qërshia. Ta e rëtonë frima, po. Te qërshia që ti mos pjav gjumë në juve, vëri se. S'ke një shërë po që tërsen, vesh, ngolli haj, zgedh. Qëftoj, shërë po që tërsen. Në dojë dikon më kënojsh njerën. A, me nejtë. E dojë me nejtë, po? Gjellat punë me bokë, so. A, që ta shushtë. Qëra i punturi? A, mëre. Shpo më në pëshe. Pa, jo, lomë e punturi. Jo, jo. Që dhe shite që ashtë të kishe në popënajse. Po do këty që ashtë të... Hajde, po hajse, vinë me në fjallë të mija. Sashe që që i bunet e dyjet, njëna ato njëna këtët, një mënjë dhe tyje. E ja rojnon që ati që denë shihër, më stëma një mëtë për këto kur gjo. Se kër kush nuk do një abo punë të mja që hazër asojna. Ja rojnon nuk e kam... Mëtë në këtoja jemi prit hazër a ju, valoj. Se as njëve kër kush hazër nuk përaj bjen. Bërë nëse... Që të kitë një bove? Ju për të qatë që një mënjë virës juve. Lijeti fashiri. Era vogla po vjen, s'po moj mi duru, pullat në për a barka po hecin e po ase. A po ta kone ka i mokin? A, qyshja.
Ja, për ka hangë një ish hasë dhe ka puna ish dëmbelëse. E një kafe ta qëtë edhe një fmi i vogël, e cita puna e bona bupën. Po këtë njajtë se në imi kishë. Se këtë njajtë. Po jo, jo, ta gishtë të ndorë për kina së më janë njajtë, jese njëri me njërin. Në kësaj temë si këmë thonë. Po, ka bërë tani një fjallë, ku të mirë. Shka të moni, një moni vire si uve. Jo ti, i hy me dollë shihë, ti pëshirë s'ke orë. Se në shihër o rritën. Edhe në karton o rritë, po ta shka njësë me qitë shkelëm si ka orë të mu. Të po, që shirë pres një ake, po delë në shihër, kap një qëndë nërës jetër, këshë pale shka jam une. Ja, ja, hala. Qështojnë, 100 vjetë më zinë, në shërbet era zaloga të vjenë, se era katunit është. Katunit, po. Ja, ato nuk hiqen, po. Hajtë, në të mërme. Me i mëtë e kërë në rotë. Se dhe ma të shneqme. Që shërë, vaj. Si krejtë, la. Si shërë. Jopi, si, gjiza, tamli, të lyni krejtë. Po si dora jote që ta punën, kur nuk është aja blinja. Qëfarte? Jo, e din, shka po qete, shka po merë, shka po asi. Nda është tani. Po ja merë me eshtë një ty një të jepë. Ne t'ja merë, vëlla që është dojnë. Unë për veti kam qefë që tu më... Te i desë që tu më nejte këtu në të shkojnë që ka për dojnë të dojnë. Me vëlla po më dhimë është ti jo dhe... Ja, po... Asë këtu jo. Ja. Ku ka nejti edhe këtu. Që që të zëtë i kini dhe ku do... Sene jenë martu të dëtë. Kanë punë edhe këtu. Sa të lipësheri, ku shpingon? Jo, jo, po në si tjes vetë unë i heki, veç një për këtë shpirë të mëjë, një lopë, të pullë që aty sa mas me të keqë për tu. Një të roboshe i bëjë 2-3 vija kipe specët për të gjanë që së sene. Ja, se thamë shpirë të tim para vaktit. Ja, që është të mëjë? Ja. Dhe të ne hëndë të me pushu. Vëllaj, ka të shkajtë për meni, se më dhimësh, bilmet shumë. Konë me dollë jo, se s'lem, që kur si një konë të namati. Jo, me qëfar vëllaj, hajde me dollë kretë nuk po banë, me pa dollën në delë që ke që ka jute, në të vjene, në të ase. Në herë, ja, ani, edhe ju du të me orë, sa më të ma që stem. I vjenë rën edhe dollë me vina, që është tërë. A më nërëdhe? E jedna ka dalë. Kështë të përmë që të me të bëgënë me agronin. A u ljaftë? Jo, pak, ka pakështë. Samë së me nejtë, bëgë. Te, shka libe? A dhe që tira? Jo, së veli ka dhe te. Që e mi full pa agronës tome. Po shë ka mi fullin me sen. Shë ka bëgë kje? U arë shprisa me nërën e vetë. E të thonën kjo për dy pedon qëherë. Ma më rëftyre nërësit në në shprisës. Po, kur pas ka nëllot? Pa i tybe që një saat janë orë. Që së pas me po e gjëna? Pa i tybe jo na për ora, na për sene dhe. Ta së më punë gojë edhe mas juve. Ngoj mrena me po bëgë ngoj mas juve, të vogë cini. E shë bon e vaki? Shë kiti? Bon e vaki se ma më rëftyre nërësit sojna. Të thonë kjo bëllë dhe meq me zuja është, po veç një sen që s'pon pëlqen që përdo me dollë shihën.
Thash valoj i mojnon, edhe armende e përmen. Thash me dojnë, se thash edhe e koqef shire. Po miri pas ke thonë. Nona po miri pas ka thonë, a i mësina të moj shqef t'ju. A ja të desh me dojnë, e kësmet zotit kina me dojnë. Valla ka me dojnë se me di që më shkon jeta qëto asë një minut nuk rritë. Jo, më qëfar të jena, këna me dojnë bashkë në shihër. Ani ajo, kunota ju të doshën që pithu shumë e mire, meqme, ndershme. Thojke, ona agroni nuk dojnë mi pikatunit. Jo, se ti agroni rëni këto, thë mos libretni, vele, as nuk i nami o thonë, vele. Jo veqë rëni, thëj, shpijën e kene, babën e onën e kene, thëj, heq, mos libretni, jo që të rëni. Onë e onës i thash, po i non, thash, është një ndryshem, thash, vjen shirë, shë, thash, vjen katun, shë, thash, ka peshe që s'ka mbit kërkoj, sa që këtë. Aja, këna të hem, paj ty, be, në katun si ki që të sene. No, no, asojna, gjyshja. Po ja keni një zonën shë i rëtë jose. Që, ajo përzit. Do të me punu me pos, jo veqajt me dojt. Po s'ka rani edhe asojna, mu në kaldu një vea me përshirë. Po, por ara, jo t'i ka fojt këto. So, deshke me... Me më në mbrojt njëve, e jo pëse i ka orë nona, me mbrojt atë tjetërën, e mu e më mërë ftyrën, javë që ta kofën për gjo. Tja s'penja nonëna? Po jo që s'penja nonën, po të dojsh me njëf nonën tonë e mi full pak. Po haj, se më dora dhe naj dit, edhe mos e shë. Që shto të doru qëre ku ke orë, dhe përshë? Po nuk kom mujt ma heret, punë edhe me babën edhe vlavit edhe unë e dejtajt, jo thonë që shto ja. Ka dojt sahiti, ka dojt filoni, ma mirë atje, me dojt nga rliqe dhej tajnë që të më kanë pru. Nona jo të thëjke, atje nuk e ki gjantë, nuk i ki këtu të basëshën, pashtë nëse punarë, nëse ki menë edhe atje i banë. Mare, e sot më vytë, atje i kam hazër. E, por nëna jo të përdo, do të migrar mendi për me pos hazër sen. Te hesh, te muhabet me ta mos ban. Qishke mës me bo muhabet kur qkill para musafirit? Hajt, knina hen, knina del. Hajt se, nona, koza nona qishtu ku tje dikosh, ko qep ka pak me furnë i lap? Po, me livdu atë qitrë, kur parka në rem, pas ka mu më livdu, mu atë qitrë pekeshka. Po qashtoj nona, be. Jo, nona, jetu nuk është mi valoj, heq. Lete, hesh ti muhabet me ta. Nona ekipo, kur së nuk është. Më nga mua shë përta mëne, a po do me do në shëhër? A i të desh me do shëhër, po? Sot kisha do, që? Ole pa kryet? Me qëtë minut asë mërën asë kisha im. Ole pa kryet? Mësë e fënja, më heq, preti. One e fulem pak me babën, me vlavin, ja fërmena pak. Ta shta pet ja fërmeni, që të det, që ja të desh me dolja, me? One veç dolla me të thirën e me të kalcu që në najutë të qështë është të ma bo. E ti ta shë bëstuj se kum dit. Po shka me bojnë, shka me bojnë nëse nëndës, shka me bojnë, hajtë. Nërë mos falë, nërësi talë me. Aja po arë ka këtë veç, me ongër me pipi, me jepi durve të mija dhe me isë, më mkesh mu në shpiteme. Ku shumë ajo, që një saat ka nërë, du ne që të të mirë me muë, lofin e shirit, se s'ka në lafë qeter. Po, kush e për me në këtë shirit? No, në jute. Ufa, ta bëllë mirë, ta kretë zuj, atja, ta po veç që kjo, ta. Po do me dollë në shihër. Ajra i boj ke gollë, a kena trull me bleja jua. Sa nëso ato e ka kop gollët. Në më shprejshë se? Po. Sa po më që ditë dhe se në mjë rani me fullë. E? Po që jetë, ngom ti muen. Që dojna me dollë, do t'mi morë pak me të mirë. Pak mos mja njës me furt, me njëra na u nës një nës. Kada ka dalë, on e fulli me popër. Për dhe t'ja njësi që shtu kada ka dali, foli, i tham qo ma mirë, dikur aje shë që shumë bu kam qep, ani prandon e lajtë, tani dhe që. Nuk ban me të cirtë, se mirë në si t'ja njës me të cirtë. Joni, thash në, nësë thash në, thash asë kiri mua, ben qitër me kopë, thash veç lofi jam, thash për në shira, dalas, dala. Aja, kuron t'a ju të veç po kishët, edhe në mërviti, veç po thot, o zot që pja ban që shtu. Haj breson e njësh presën, po. Ju nuk kini të di që ka është. Po, aja e kotë, që tërkon që e dhimin. Aja, qef, ka me dojnë shihër, po agroni nuk është marak me dojnë. Aja më sumë në për ora, në për penë, për sise. Më mgu mu agroni, në rrina këto, të në të mirë ati kena. O, heqë sëjna, heqë, shabë të mëne.
A ja një fjallë të hirë, knina shtimi, knina në zemë, hirë. Hirë me ta. Po foli edhe mirë, se më më shkej nërë si diku në asë kam qafë. Te edhe bëllë mirë. Po më lojëm të ditë bëllë mirë, po... Këm deshte në maherët, isha, maherët në bëllam në bobëm, po... Hajtë sëtë, hajtë nesër edhe e lashë. Se osë mas mirë ti, qështë të bobë, he... Këm vendosë me do në shërë me nëse... Bëllë më në katonë, së fudu me edhe më në katonë. Fudu me dojtë për njëtë pak më të mirë në shëher, me përnu pak, me gjallnu, bëllë me ora, me pëmë, me garriqe, me... Ma mirë me dojtë... Nëna jo të thëke dhe të më kallë zoj, po zoj të është më kallë se nesër herë pu, thash, me gjithë armeni thash i nga bashkë, thash i bojnë atë në atë mirat, thash edhe shko si zoj, këthe është si zoj, edhe e ki kryet rahat. Zoj më në shmukon edhe në katon, moj këto. Po zoj, qështë jo, të ditën dhe të ljopë zojë. A t'ja përshë si këta skandol për te katunit kur. Në sheher bo bo dhe nëjë heqë, atë të vdinaj doa nëjë sen. Këta nuk dolë, nuk e di shko jetë a sheherit. Mu më karo pak ma shvesh me shku në për sheher, i kum po jetën atjeshit. Që ato në përdu me dolë alone, e dolë pak me jetu atje, se është një jetë ma e mirë. A vron, qërë marë gjallë sa o hje shu kë Falë shreja sit një herë, o tjo, qyre. E aj, vladë jetë, dhe kesh ka pëtë vyjë. Po, po, po. Puna e shën venet. Po e hjeshon, po. Aj, shpe, shpe janë gjithë hitë. Shkua qafir. A se një të qafir i grëja vetë, a? Po, a? Po, po. A tonë si të thirë grëja vetë, a i minerik. Valla, si atë një t'i zonën me njëra në la. A po, a? Një që t'i spriti me shkua. Po, bre, bre, bre. E, ane, ane. Ane se la ka me ja po shirën krejt. A, ma bo, po sa me bo, nuk është i vogit. Mu ka një vogël e i qizë dhe a petë. Jalla me këto menë që shotë u si e lajtë. Tu i ri e a gjami e i vogël e për tëtë vogël. Këto njere, së di shka me bojë që të sen këtu. Mu kam po pa jatë sa në të përdeshme mo. Jalla me ato deshme ndru. Po te, ma mirë, nale paguje, mos falë fort me ta, mos e merë me cerë, le ma mu e ndurë këtë punë. Unë e drejtë që këtë funë, unë e fulli me bobën. Ulaj, më thotë dhe njerë, dhe shka veç të më fulli me djollin tanë, së sem të pas të mas mirë dhe. Shëtë kanë, kërë në ota nëmë në sen, ti veç të që kërë të armendi, pëllim armendi. Ajë thoi u pizot me dojnë në sheher, unë e thë kanë njerë, unë po kam qef o dhe mene, i këtë nuk ko keqë. Ti apet banë e mirë, moj. Po normal, moj. Unë e mas të e kam e orë, psa për rrimi ti këtë pleqë të o. Po po, a mo te banë pak ma e mirë. Ti me tu banë ma e mirë, thë jonë, s'pu kam qefërt me dollë, po armendi mu ka pizot, armendi po ka qef me dollë, ti mu le me fojët, se mu nuk kanë shumë thujnë, mu nuk u dhënë mu thëmë kërgjonë. E ti si të ushë Allah në punë e pështi, të rogën tyje. Ti heshtë, i armendi, shatë kanë ato, thë që armendi, kaj kene, me dhe me tu. Ga mu e se ma mirë. E kësë vetë, mu shkën gatë, po shkoj me në shërë, që ishë po dollë në lotë shumë të katunit, s'ka më jetë këtu. Vëlla këqyr banja një qore sa ma shpejt se vëllohi qysh ja këna njës qështo pas me me din katon. O vëllohi për di që këme këna zgot pak po shanë po më kosh po i unë se ja dhe që i kusherini ja da pun këni në tash në për ora në për asin met ose ke veni ma herën vejrës dhe që në zonë i dimri dojt pra në vejra met nuk bëmë në zonë që këtë dimër këtu. E baba ku është me grubit? I lartë të telefonë një garë që të qeve të hajve të zishka të bërë të pisa bojë. Pikit të i punës, hajde në atë punë, hajde në atë punë. Me qatë bukë thash me këthy se me të me dhaja që so ka orë u desh me qitë kaupe për a buke. Pisa ka orë me të? Tëra me të kish, a e me nëzit përprit kemi të kish. Pash zuti, si qka vetë. E s'ka këna mi ga, në në ka. Në kumenu që kënota nuk i ka gohe heqësit. Po po, veç që në mrena pa një qka në të thonë që taj Pone, fort mani. Po jo dhe nuk se të do këtë atyje. Mos e në gjëna. Ty beja mi me tyje për këta tjeta se për gollës e kam.
plona për ti sa që kanë thonë. Allah, mas mjetë, mas më gëmuët e ti bano kishe e urë, heç më smalë me kërkonë, më bana qëto, bana qëto, heç, tjera t'lea me muë, se kjo smet, për zotit, në në shërë me shku pa. Po, edhe ka dzoj më bustan për qëtu lofe, mos jam ojnë më sheft, heç, as ku notus, as nonus, se on s'ku marë këtë më më shkel gjithë kushe. Kush marë ma përpora këto, nona mi thonën, që s'kishim ma apet qeter. Edhe hajtë, nësi t'u nejtë qëto, shko këshyri që ata dhe shkajm të bo që atje dhe hajdi mo se u bo nalta e alo drejkës ke hangër. Lani, hajdi, hajdi, se shkaj qëtaj, po hinte mrena se pak edhe jera ja pasanis me fryjë dhe leti këtë mua vetë, lema mu e ndurë këtë punë edhe kësë me tonë e drejtë drejtë e këtë punë. Por asë me ordhë, kur që kanë aja, ti kime full me nonë, mos tuj s'ku full se e shesh ka gjonë. Që t'u e po, a? A, marrë. Qashtu, qashtu. Prej, se t'u sa t'mujsh. E dhe që t'u t'ala. Bon, a di farë. Jeshi laki diku, ben. Vëlloj, nga. Tese, a disha kësha bon. Thuj, hajt be, shka. U? Le shkojnë shëjër. Jo, be djallë, vëlloj, jone nuk i thamë me shku shëjër. Une jo, po le qëku me bob leta prova. Mujt me majt, 2 dit, 3, 4 posht, qesha. E tana? Dhe këtheje qëtu. Aj ma ty, jasi të banë vaki me shku. Aj ma qëtu vend nuk ka. Ka dojnë t'ja majnë tanë. Se pi kalzojnë, mës mi kalzu, po, po na pi kalzojnë. Qin sheher nuk mund është mërnu. Po anë be bob, ju ka mu shmenja qashtu, le qëku. Pa e përvu, pa e dit, nuk mund. Leqkoj, leta përvu. E shesë sasaot edhe këthej. Gjolien. Qa mi bëna? A me gojteme, me gojteme nuk i thamë këto. E që shkona i pajizën ton, qafën e thys. Alloj, s'ka me dvejt as ty, as ja një më mu. E mos na vetë që ka dollë dhe t'bollë dhe t'hes, për që tu më mu këthysh mundet për 700 mishin dirgja. Qështu, edhe mështë jam mirë ato. Aste mështë jam mirë ato. Mështë i thujnë dhe shka provojën, dhe shka mështë e provojën. Vallohi, une nuk e mësa, i vogël nuk ashtë, i di punë pa misione. Mirat mirë, pasha zotit edhe mune të mtirë. Po ku miro mirë, Adjoll? Ku miro mirë, gjaj? Shkollë s'ka, punë s'mun me gjithë. Dësh me mojtë, ti të na pikë hajtë atje pushtë. Ja, valoj, ja, prashtu ja. Su për mojtë vetën e për mojtë atëm. Ja, ja. E, po, valoj. Qashtu ja ka qikë. Mukon e lone, kisha anë me dojtë pushtë. Po e di që s'munja që pushtë me nejtë. Ju mësu, këtu... Sebe, bol mirë. Qe? Pa qe? Shajin ato hikë. Kur gjo hikë? Qëre, aj, nuk e dini punë. Me nëtë gjithë, si shko në qe, bëhon që e li. A dhe ta din një, që 99 vjetë. Mërnu aj në qeher, me posi më rapet, era rogzinat ka tunit kam jo. Nuk e djaj këtë punë, alo? O, mërë bo. Pa se a dy kymetin, bëllë. Se a dy kymetin që aty në jeve truzina vë asha kena të. E, më se a dit kymetin ka me hjekë. Ka me marrë gjafë edhe fminë. Se ma vetën pëse, po. Jeta është e pinë prej gërbujë që asajte. Këti pak ma, a ma qa qëtë ditë. Qa, unë i hjekë ashtu, sa po të me hjekë. Qa,
qenë ti ma qa qe? Ta na... Ta lohi po hjeshohet kjo vend, ti të përmarak. A o hekën, po? Dhe po, njëke të të tjekë si të punojsh. Me nejtë, pi nejtë nuk ka kur gjose. Si të punojsh e si të livrit, del pishka, ho t'jo lija. Në më po, që ti me bëdha ato ma shumë ka pak me punu, ti vyjt e veç mu po pëse. He, sa mirë po thu, po, ku me morë me shtë një ato. Shtine me zorë. Ku me zorë? Me zorë shtine. Ja. A të i knu bilbilit e veshi, vallohi, s'ka shtek kusht që e nolë mu. A, vallohi, një knu bilbilit, le t'i grohin po vetë, doje. Që doje? Pa, pa. A i me nëzishë po bret? Pa e do, hitë që shka po thot, po me po me ta i hu, krejt që këtu ujton. Nuk po thot e mu do, kështu me e tu vetë. Pa e po thot e në dajtë posh, po t'ja me juve, a petë na bashkës. Po? Qashtu ajo të e bome? Aj me nejta që se fo me fo, e nga kom, bja që u kejt hazër atina. Sko këtë ja kuptu alo politikin ati. Aj qatë qëllë me ka? Qëtëm? Me nënaj qashtu. A bashkari me nejta mënanën në podajt posh për rria ty mës të ha garametet e punës të katunit këni. Po? Të rriju në posh jam shejër, kishe po punoj diçka që aty, a kë vlavi, kë boba, këta dhe t'i grojnë. Shumire paske morve. Ti s'me kupton që ca? Bo, bobe një ljo. Fale me ma, ja pas tish tri ma bëjtët. Po jo, nuk jemi ljo, fort po u knaqëm pasha zhut. Se pa posh Allah, pjatore, posh që të për laf. Jo, jo, të për laf, jo, po u knaqëm, edhe të për laf edhe të punu. Pa njaj, veç për la një. Shka të fa, nuk se që të ibi. Po shako me thona bo, për mbejti ti shka, edhe... Po? Kishor dhe... Aja ko nëllë, të shprej se kishor me nëllë. Po? Pas ke mësafer, ha? Po, kish me mësafer e... Kanë zekë, ta një hajti. Ta shë e pak i kena do të mbjerë mi do për lëkë, ta në vizë. Ja, po në mja pas ka la bolë, që mingir e pas ka bolë që pas ka nëllë. Allah, asë e pritoj që me shku me morë. Që që? Pritoj që me shku me morë në të tonë. Mingir e pas ka bolë. Ma peninë! Lavi që ka bëhët. Jo, bob një e ti. Ja, ja, ti dije. Ti një, se muaj... Se për një tjallë goje i ke piktu i qko me mazgru. Ti i rjo bob, këm vejti t'i shka, kish pot nevoj për t'i shka dhe... Shkova. Asu një thëj që pret edhe edhe një sahat që jem t'u punua. Po minë herë shkove ma co. Ali, baba. Po më dogo t'i të ngusë si shumë. Vëllohaj nuk jem t'u t'ngusë, po... Jem t'u t'kaldu fit për një me. Se qysh po menon t'i me t'ngusë. Bob. Nërysh është e ngushtja, nërysh. Grën tem kom e ngu, me që ta kom e që jetë. Pat nevoj, erdhën thire, shkova, që i rra petë. Po bre, po, baba, nuk po të fatë mas me ngu gru. Dohet me ngu gru. Po jonë që si vakti të punës, kur t'jena për një lavgo, ja ti njeri paja, paja, ti elshove tërfurkjë në lhajtë, mas gru. As nuk nga kalzove me lje që, po heca, bë që heca, hajtë. Ashtë me kalzove, bab, dhe e të shpija kesh. Bona lavë kishtë edhe që erdha. A erdha, më shkova mërëna ju. Edhe kalzoj që ka orë konata me nëmë vetë. Edhe që? Ka gjë shumë ki morë si të keshë bërë. Përdoj ju, Jolje. Po do këtë që të kemi morë për të keshë. Po prito me morë, grune vetë më shku me morë. Pitho pëntur. Oh, pa pëntur në kiko shumë me morë nusën e vetë. Do po thom që i ku po pritoj. Se unë s'kisha pritu, po... Ku t'lohet njëri edhe pritohet tana. Se si mnohet ton ditë në gjë. Shoti, gordi, ajo, kjo. A si ti me orë me punu, pak që tak që aty, që aty. Lojt e që, hajt ka, lojt e që kjo, s'osht punë. A va i le vloh, le e këtë vlohve po. O bo, hajde him rena se ishë bolle buka azër. Edhe aja gjyshja këtina ishë mjën të pa bok. E jam të na prit neve. A fanë që ashtu a? Va, va i po bo. Se dhe e kanë morë këgjën infar rrugët dhe e kanë orë dhe ishin umtu. Po pata u pjartë kanë morë bodh, po... Hajde bo. Mos i pas kanë thirë. Hajde, hajde mos të kurikë mi se... Pro. Hajde se dhe na i na liu dhe na. Po, hajde bo, hajde. Hajde, hajde bo. Lej. Ka fati mos të kurikë mi, me ka mos të kurikë mi? Mos të kurikë mi me gjyshën dhe bo. Ka me gjyshën e me nusën. Nusë është e shpistë të unë. Gjyshë është
Mamo sa vjen. Qa është vjen? Hajde. Hajde. I di këto rane, i di këto rane. Hajde mo, hajde. Po, hajde se përshku. Aja ku nota ju të qysh është mëj? Filloj nam dhe së të mujtë bësh. Po i ka do vjetë. Po të tru, po që... Gjetë mund se ka nëmë zotë i këpujnë. Ja, po... Po më njëtë qështu. Oj nam, i thira burat e janë të ardhën, e thash qëkoj në një e ka kthej sofrën. Ani mirë, kërë në hajë bësh. Hajë që qërë se bajagi një kush kërë. Po shka dhëm për një marë e nam. Po rëj për nga ndeshtë, më su Jënëm të vëllë ata? Jënë të vëllë gjë, ule. Të vëllohi. Edhe sa marri fetë me këtysh... Ja, jo t'ipe, unë të thash. Por mu mëse ki gollë, unë e unë nuk jam vjeqë. Dhe se ma qitin unë si a kofën... Po, po. Se film. Ata puno e na ha këto. Jo. Ja, ma më bajat nuk ko, jo veç të unë, po ku të shkën, po ku në domaqini, plauka, plauki, nuk banë me këtysh sofrën. Jo, vla. Po edhe në këthejrë, ti ku më thonë këtyne, ma spori, po të shka potën, paq, në i pasullë vekës që ki, doje një hektaze, e të në këthejrë të mive, se të mija në ashtë asën pritin, a... Më, jo mi alon të janë aftë aty shka tjetë, hajtë në kërëllon aty në domë gjinë aftë. Jo, da, që është të dhe vjera jo, bëjtë. Hajtë. A jem mje që shemë, a mojtë? Mine, mojtë. Po, po, një shë, e mje që shemë. Mje, mje. Që shemë, a me ato njemë. A ma be nojë. Po, dhe ma që të njemë. A la këni shku matë, i një ljurë. Va, va. Jemi ljurë, po kemi punu. Ani që qëtë që keni pënu, që Allah zëtë e një mënë. Drejtu më të aty një garë, partili. A kërëtët? Po, po. Që qëtë aty e ndërëm kapak, venin. Që qëtë e një kishë? Mirë, mirë, mirë. E kia ta këtë aty parëna? Po i mirë, Allah, mirë një edhe, mirë. A këri njësë me punu në e sënë aty një? Po, po, po. Vira që, së kur jo që tash që shto? Po jo apet ma ka lablik. Po. Më pojhin gjoja krejt në boshe, këna mjëllë paket të na do atila i drejtun dhe i dreqën. Ani, shëqër, shëqër. Ani, mirë. Allah i një gjyshe, të qëshe? Mirë, këtë rahatë. Baj, mirë, shëtë. Babën e naunë e nusën e. Baj, mirë, mirë, shëtë të shtim. Ani, shëqër. Jo, më ndoshtë, maj. Vëlloj, që. Të përgjën e rrugë. Haj, thash, masi pëtëm e shku qikës edhe unë pëvi. Si këmë po mëti këta dhe këta, pritë se po vinë në i natë, pritë se po vinë. I thamë vlavë. Edhe nësë tonë, ula thisha në ta morin e hajdi një dreka në dërë, po qemi kishe, ja, punë shumë e sene, ja, ja, po edhe, përme qashtu, po, mirë, po dhëtë me dorë ka njerë. Mirë pas ki mirë gjyshe. Ti dhe mërë që shi, a je mirë? Mirë, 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 po, po, mirë. Po që shka ljumë për rrugë? Po, kada darësi me qik të orë, Ash mos mënoj ty se ki pun. Vallohi, me mene me orë, thash hajt, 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 e veç ku pun ka të zënë kjula. Jo, tha Allah, qim rrinë, thash i na. Po thash, qëtëm pun pak mundu me orë. Ja, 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 une po ta qërë vetë, si ku po mëti, qa qërë me punën në tone, juve. Punën në rrasë. Vallohi, mirë e paske po do. Tham që shumë i pak, tana, o ma viti. Ma që shja, sa dush, me ne të kemë vend, sa dush. Jesë, dhe ne e kena do punë, e që të pëdët. Allah ve gjyshe mi këshyrë ranët e punë dhe sanës, bje ranë me shku kërkom, po ka ne pëdët milionë. Ja, da po. Milionë anë ashe me shku të dikur në menejte, me një me lafe. Më dhem kje në në jëte, bileu një bërtita që kështemë, në sëstome. Thash, një monja se i vjetë gjatë bilmet që e ko. O, në unë asko që e farë mi u përzim bilmeti. Ja, ja. Se ka që e vetë me në iqë. Një aprunej sen. Se e dike që i ko marakli, me nëreqë, se bilmeti nuk i dëshëm të urë, dë një.
Kjo, hone donë qëtu koma, ja, se s'ko qërë mjë përzikë, ka për me i ti heqë. Ani, po mja pru në jenë. Po, po. Bima që to, bima që to. Jo, ka, pru dhe qës... për ato, po. Pru, moj pru. Ato jenë po dhe mu mullo, e mu përlu. Ato jenë matrije, pru. A që ato po mi kryjnë, në ato. Se, si më së të lëshë, këtë senët, mire mi përlu, ato të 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 bilë me ti. Oh, valla, me djathe, me gjizë, këtë prishën. Që shjo? Jo, e nëmë të përvlojnë, përvlojnë, minje për marak. Ato që vilat i lojnë i përvlojnë. Do, shleja, leja! Ka dal-dal musha mi avlë shumë. Pasha, zëtim për. Leja. Kret mi avlën dora? Qëre, edhe kja, qëre, kje i një manë. Po, mi avlën, ato tatina, me shtinë mëngje, ase mirë thash, mëngje, kjo e minimum pak në bilmetë dhe fshisën, bashkë me bëmë edhe me ta. Meren, edhe mëngje meren, jo fil bilmetët, e dyjat minimum të sënë. Se, jo ka kallaj. Jo, vëlla, a kanë thamë një dhjë në një bidën. Një dhjë lananën. Po. E, shumë s'ka, t'i kypon. E, maj mi kesh, që ke bilmeti që po thynë këta po keshin, po thynë këta dha njështë. Po? Kish pas shku njona se kish pas për luë e në t'korë. Edhe jo kesh i rtu ke bilmet, jo kesh prish, ja, mi kanë morë psyshe, e kanë morë qëtoj. Ka, pa morë psyshe, e pa birë bluam, qysh? Pa më do këtë këtu për një. E, thatë, o, djoli, jem ati pëstur këtë kjo. Se burë të martun ka orë kjo, ka di gruja. Ka thona, po shkon të hëgja me frimin bilmetit. Thët, tu e beteze, po qaj hëgja për të shkini kënos. Me aqu. Me aqu. E shka me bon kë, kë s'ka shku të hëgja, ka hinë Zabel. I ka dhe në dofar, kësi mi avë në bëllica këtu në kryje, dofar si kur hajmalia, i avë ka shkuën atë. E dhe kënu si ka vërdes, unë gjithë Zabel, kënu është që të hongër kënos. E hangër kënus. Po, e tash e merë, atë hajmalia, e thëtë, doj tjeze, i ka thonë ose njërkës, oj tjeze, që tu, mi a qitë në krune, i ka moru në reka, ku me ditë ku ka moru të kërënja. I fryni ujtë, aj. Edhe, po thadhë, dy herë mi prej knesi, edhe me orë. E, ka ka zëjti, aj. Edhe aja, edhe tha, mi përvlu këtën. Përvlenin. Atëherë, finkën posë. Kanë thonë, me përvlu hinin, me zi, e me përvlu këtë pinin. E me lo mirë, mirë, mirë. E me këthy këtë prapë, e me lonë gjithë nëta me vojë. A, po, da, se bilmeti me ju nëreqë, e asë që kështë jetu, se pa lo, sen, se bilmeti ko shumë seni. Edhe aj, trek, nëj, si hanë Zabel. U lume, aj, bashkë mirë, ja pasë. Je, ti, po, që pëshe. A, ka farë hëgje, ku ti me mësysh, ti t'ka pëlloj bilmeti në nëreqë, se si me mësysh, ku. Që në mu që me jabo dhe ju. Nënë e si u të ashtu. Ja, ja, kje e lonë. Ja, ja, ja. Kje, kje e lonë. Ja, për atak, vëllesu. Pa, mo, po tu mi thonë që, për qikën teme, edhe në meren me këton, po edhe më të një mund pa qi. Po, po. Aja, edhe në moqë, edhe fshim, edhe me qikën teme në rrenë moqës. Po dhe meren. Po, meren, a më të një mund, ja, unë ato të se të dyjën, me dojë. Jalla, thoj... Edhe tana bilmeti nuk i tuhet, po fit shka kufon. Nuk mërë mësysh bilmeti ma tana. Shfa mësysh i ranat. Hoxha, hoxha. Vëlla, i meqëm këtë akone. O, i meqëm i shkon. Një odjo ljep. Vëshmingoj e bo, vëshmingoj. Se bo dhirë po thot. E sha po këshyri me bo, po këshyri me do nëj shirë, nëj. Shirë? Po vëllo, qëtu një ta. Jo, për mi kishë vëllohi, pas ka orë në i habirë, pale qyshte, jo. Vëllohi, kësërën e qëtu ka tungin, sfarë veni keni.
E fasën e fëshatë vinë për shiri, që su ko qatë bilmjetin e qasajna grëgës që e kanë hongër tërë, që ashtu kini me hongër. Se farveni kini ju këtu. Jo, me këta trejat për lakë mojtë, se jo, me kërkur se ko njetë. La më gjysh asë njetë se kimilë. Po ku muj me në rrubë e shiri me katon? Valohi me ditë ju, nuk e dini farveni kini këtu. Katë këshërë shëtë me abu me grëshë të ujë delë. Po, që shë? E valohë e jetë mirë kena bodhë. Atëherë qikën se ka dhonë pa bunorë. Pasu mirë kena bodhë. Tu, shka të vinë me dorë? Edhe nuk jem të i morë lakmi që jeri të heqë. Bashë heqë. Ja, këto të rejatë po morën. Ku është bravë të morë lakmi që? Nusja, maj, nusja. Qëla nusë? Që ka kësoja? Ja, që ti në valohë. Reja shërifës kishë dole, kishë lënë shërifën vetë, me djallin pa martu. Ta shë u, kukur. Po mire ka posë e nëmë, se? E atë nëmë? Shë për shetë minë ka të nëhajtë. Këtë ka të më li u shkonë në mësihër, dojnë në vetë është nëmë. E ku shë ka rritë atë djallë? Ka binë bërshë, po. E ta shë me lënë me një djallë pa martu, ma lënë. Këtë punë të mi bërë vetë, a? Se s'ka shku e laja në shërë në to. Po përdo me ne qëtë si jo, veqin katon. Kështë ka pohori katon. Edhe këto pas ka bësi vetë. Sa jim të dollë të punu, që të në përaborë, në përboqë, këtë të në thonë që të fjallë. Shkajdin ti, shkajdin të munu këtu, nuk jini të poshi shku në kretë shërë. Po? Këtë që pas ka njësë. Po dhe Bob, se në vesh në matë nërqëmit. Nuk do me metë familje për apos një shirë. A penina o birë. O Allah, ti sot gjatë ditë me kesho kujtë mi qita. Pelon dhe kitë veni, dhe kitë ajrit pasë, kanajtë e përshu e burasë në pljona që pushtë. Hajt, hajt. O, një pëdi, dy s'pidi. O, la të selek, dikur dhe shirë. Jo, një pëdi, lejtë s'pidi. O, dy s'ashti ditë, ojnë, jo, dy s'ashti ditë. Jesë pështima në tonë. E vasojnë e ku më kanë zhugë. Më katon e ki pullën, e ki zhugën, vujën, boshën, birmetin, sporë mollë, kur gjatë, drunë. Endë! Ma endë, të përse po. Atje si qoshën, sa ba du të shisët, shkën shqitorin i tabëllë, bojët mu qkafta mërë. Të punë këtu tazë, krejtë. Dhe pullën e orat kushën, sa për që se... Ti be gollë kur mos e posë kanë.